Bëjke. Dhe ja fut kaos prap. O vllai, pop. O po po ma bëjke. Këqyre ti që i bëjë gjitha fut kaos prap. Po jo house, tallava, jo house. Tallava është si shpirt, unë vdes për tallava. Po pse unë nuk kënaqem, tallavaja është si shpirt. Ime ti po shumë. Tallavaja si... Ai kishte dhe i gjë që kur këto lëshonte këto muzikat e rënda që kam qejf sa e shifte që ne po kënaqna pak. Fu, Ta ke ishte. Ishte të prap tallava, të 30 sekonde. Koshet ja futën, ti doja. Ore, a je zërezi? Leje qik deri Nuk në fund. kënaqem shumë vëlla. Edhe unë nuk Një, dy, kënaqja tre. kërceva Jo, shumë. jo, që patëm si ishin momente shumë, shumë të mira, patëm, po Po tash. patën zanët mira. Unë tallava, më vdes për tallava. Shkoj shumë shpesh këtë dëgjoj tallava, më pëlqen shumë tallavaja. Duket nivel shumë i lartë artistik. Tallavan vetëm Zhak Tallavaja. Tallavan në herë e ndez në shtëpi për të shkatruar intelektin. Po. Se bëhet shumë intelekt edhe Je ta qik shkatrojnë tallava. si tallava. Po që të shkoj të rri 2 orë tallava valla. Unë vdes, janë shumë këngëtarë të mirë, edhe muzikantë. Do t'i shoh Janë artistë shumë të mirë. kur dalin, kur dalin. do të- Virtuoz Jo, shkosh fare. tallava. Direkt. Tallava. Ta provosh një herë. Çfarë erdhi një helikopter? Po, do vinë. Si sheqert ka bonona, si qysa, si u Ja, zgjova ne sot me solli dronin Elvana. Po, Dy, po, dy, po, dy po, helikoptera. Ba, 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 na e solli Këto janë Keti, po. na e Për solli mu Keti. e. NATO! Një për mu, një për mozën. Na ka sjell NATO! Këto i ka Forca NATO. NATO! Edhe nominimi do jetë kështu, një për ty, një për mos. NATO, NATO, NATO! NATO, faleminderit. Faleminderit që na mbroni, se vet Këto ishin s'kena gjë përshëndetje nga NATO. interesi. Vetë jemi të zhveshur pa ju. Këto ishin të NATO-s me Mirë, ti mund të vërtet. kesh më shumë ushtarë NATO-s, se unë, pa. po unë kam më shumë gjeneral se ty. Qa ushtarësh, me ti të ushtarët i ke ke tallavaja jote, po unë ta thash që edhe nominimin, kur ta bëj, do ta bëj një për ty, një për mozës. Do Po t'i bëje ndaj. shpirt, Do po ta lej, do ta lej bujarin rahat, me që Po e- e bëje ka- o e shpirt, ka- që e ka ti shef e ka ti. tregu veten sa... ka Unë nuk dalë ta dy tregoj herë. kë do nominoj. E, unë po ta bëj me deklarim. Kështu që. Op, Ashtu deklarove ti dhe dje, po humba lojën dhe lej shtëpinë edhe prap këtu je mes Se nesh. kështu ke thënë? Se nuk të lej, se nuk të lej do. Po mi ma është figurative ajo. Figurative pra, është kjo e nominimit. Po le dhe agaj t'ikësh, o? Grayson e ktheu një herë. Nuk të le agaj t'ikësh. Kështu kotom kot, se u teke ti ka vu dhe penalitet, 10.000 euro ulet çmimi kur Mo pa ikën. për atë po t'ishte, dilsha Po çdo ikën ditë kotom unë po. kot. Dil çdo ditë e futët nesërme. Hiq nga 10 e nga 10 sa më Po kollaj. s'linë pa me u shpirti. fut. Po dola. Po sa ju ka sa ka shku çmimi tani? Sa është Gjë unë? neve. Po është një 150 më duket. Ua, se si e keni humbur 50.000 euro? Ka i mje, ka i mi, ca me shishe uji, ca me fjalë, ca me gjëra. Shkej ke një mish jam bajo me. Një gotë ujë, 1.000 euro. Ajde. Ka shku shishja, Sa niveli. shishja qafshtamë si 1 euro, shishja. Në vërtet? Por, Bravo, Agaj, kështu duhet. Ky s'kishte fare bëri ndjeshmëria, agaj se atë, çante kokën hiç. Edhe i mushi kështu krahut. gjatë nga 7 Kush e bëri këtë? Po ç'bëre me ato shishet? I pija gjatë natës edhe bëja çiçin. Edhe të uleshin çmimin? I mersha i mishe i kthesha 500. E sa, po qa kënaqësi e ke në sadizmin tënd, e Është sadist me. Pa, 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 pa. Se e pyete Romirin dje, cila është mënyra më e mirë për të ulur një njeri? Ky e pyeti? Është sadist. Edhe delirant. Të rrisësh pH-in. S'ke tjetër. Oh, me Hajde, Indi, mëngjes, hajde, me hajde. mëngjes. Hajde, zoti. Hajde te të papunët. Krye, krye. Po, ju. Se kemi Sa më Krye pëlqeni ju. fermer në të ardhmen. kemi vendos, kemi vendos të Kallxoju pak kush është asistenti yt për këtë javë. të të bëjmë Hala sheqer. se kam vendos. A, po. Ah, shi si të shet ky, ë? a, më Dje ta shite, pasha premtoj. Zotin, s'besoj Kam shite, mos sa. kam, moj. Asë Dje gjë. Po. Ne për Thash tras. po, e burr, ma thash po, që do zgjedhë një asistent tjetër, Ja, ja, kry le, infermier. mo, me mu. Kry infermier. Kryu, kryu. Me mu mos ka kur gjë. A, pa, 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 Mirë, tani Mu mos më vetëm- zgjidh thuj. Ja, ja, s'nuk du mu zgjedh bile. Vetëm këtej me katër krevatet e fundit, këtej ke Mundësisht punën ma pasyrat. tronën ma zgjedh. Ja, ma buja. Ja, Po ja, pse? ja, burrat janë burra, tha po. Çfarë burrat ma kush tha po, po seriozisht e ke të sha? Po plasim Po që Shiri. ju? Që mëngjes. Shiri mëngjesi, Që ju? të nderuar Hala se kam shikues, vendosur? hapim. E di ke ti. Le, le, A keni fjetë? Yes. Që më kishe kalzu ti? Re, buja, re, mas ga bë kështu. Re, se të kam shok. Kjo është sherri për prime, a? Ja më që është Ah, sherri për nuk është prime, për që se i prime. meqem ja. A keni fjetë? Fjetën, po ti si fjeta? Unë fjeta, jam Po ti ke marrë ilaç për Çfarë dimër? paska? Po, Është po i marr harmonia. jam. Thash mos I marr jam, zihemi. kam shok. Me çaj harmonia kam shku në Trust me. primin e Adit. Thash, Okej. më inshallah po pajtohem. Inshallah po bëhem në efekt. Po duhet ja japësh të gjithëve. Se s'pini çaj harmonia ju ma për Po prime. duhet pa ty, bu. I ke sytë e bukur. Syze do. E ke gjysë lyk, ti thot. Nejse. Hajde visi, hajde, se kemi një karike bosh. Se shofim do të bosh atë kariken. Me mush karrike. Qa thot Seravis? Je mushëm. Jemi të bë kështu. Për prime? Inda. Çmimi ka emrin Indi. Ti, si e ke ta më tonë emrin? Unë e kam Inida. Inida, jo Inda. Se, ma që kena këtë sponsorin tonë, Jo, më kujtote diçka e tillë. Indi e ka Çuni Kostanës. Indi e ka çuni im. Edhe unë Indi? se sh- Po. Unë e kam Se shoh Inida. këto Inda, në them Puna jame. Indi. Po, po. Afer. Afër. Me i re, po me i Po. Edhe shoh këto Zhak e ke emër Po arti, ta e? kisha gocë, dhe kishte Kam Inda. emër arti, po se. Pse jam u identifiku me ato të shtëpisë kur fillova. Zemra ime, shpirtin. Që ka të mos përmen fare mua. Se që të që kanë punu në shtëpisë, nart edhe... Po, po. Oh? Aktore mami, Qa thu? regjizor babi. Ua, po kur po na thu? Unë sa kam ditë. Ta ki njoftë edhe gjyshin, apo jo? Mami po. Ti kur ta sh- kur ti shohësh Edhe televizor, babi, ti e po. di kush janë. Se edhe babi ka I pas gjithë, xhiru shumë me Shkodrën, bënte mision. Ja ke marrë dhe gjatësinë babit. Babi të ngjaj më shumë fakt shumë. O Henër, hajde bëfshim mirë vezët. Të kërkuam të gjithë këtë kemi kërkuar. Ku ishëm qef? Të të gatuar këto vezë. Të mrekullueshme. Mori prap. Prapa? Ki që thonë? Sa mirë më e shvesh më. Po sa më ke çakmak? Jo, ja dhash lirit. Lirit ta dhash çakmakun apo jo? Blash Ka lirë. çifti që janë E, po dje do këtë liru në një, se s'ka mundësi. Për mendimin Diçka tim. kështu si ti. E më lërë, s'ka pa indri gjë. Po ti mirë Kur baba. dalësh jashtë dimër? Dje se nolli. Po mua më thrisnin zhaku kur isha e vogël çunat e lagjes, se çun haron. kur isha 2 vjeç, më ri, ria me komshit. Ato ishin nga 20 vjeç, edhe më merrnin me vete mu te liqeni, ku shkonin, bënin not. Dhe më thrisnin kështu nga filmi Zhaku i pa, film Zhaku i nga Paposhtë. Zhaku i Paposhtë. Dhe kur fillova punën.